Përshëndetje nëzës të dashur, jam unë, Jeta Sopjani, mësimdhënëse e biologjisë. Sot, nga biologjia klasës së 6, do të mësojmë për mbretërit e botës së gjallë. Atëherë ju tani, mendoni, pse në markete janë vendosur gjësendet në mënyrë të organizuar? Besoj që keni frejtur se ato produkte që janë të ngjashme gjendën pra njëra tjetrës. Kjo e lehtëson gjetjen e artikujve që i duam dhe na mundëson t'i krahasojmë ato më lehtë. Pra produktet e njëta të llojeve të ndryshme të prodhuesve. E kjo na bën të mendojmë edhe për mënyrën e organizimit dhe klasifikimit të qenieve të gjalla në natyrë. Ne pra vazhdimisht shohim lëndëshmëri të qenieve të gjalla. E keni menduar të njëherë se sa lloje të gjallësave ekzistojnë në tokë? Deri më tani, në tokë janë të evidentuara rreth 1.8 milion lloje të gjallësave. Për të treguar ngjashmëritë që kanë gjallësat mes vete, shkencëtarët ato i klasifikojnë në grupe. Me klasifikim nuk kuptohet grupimi i gjallësave bazuar në ngjashmëritë e tyre. Organizmat me karakteristika të ngjashme grupohen në grupe të veçanta dhe në bazë të atyre karakteristikave edhe grupe e merr emrin përkatës. Kjo bëhet me qëllim që të lehtësohet studimi dhe krahasimi i tyre. Për shembull, kurrizorët në atë grup të shtazëve futen gjitha shtazët që kanë bashkë kurrizor ose shtazët ujtoksore. Kanë marrë këtë emër ky grup pasi që jetojnë edhe në ujë edhe në tokë. Pastaj grupi i zvaranikëve hyn shtazët të cilat lëvizin duke u zvaritur. Si dhe lëkurë gjëmbore, që i kemi edhe në fotografi, quhen lëkurë gjëmbore sepse kanë trupin me gjëmba. Kështu, në bazë të ndërtimit dhe funksionimit qelizor, si dhe në bazë të mënyrës së të ushqyerit, organizmat klasifikohen në 5 grupe të mëdha apo në mbretëri. Mbretëria është grupi më i lartë në të cilën gjallësat janë klasifikuar. Në vazhdim, do të shohim se cilat janë 5 mbretërit e botës së gjallë. Mbretëria e monerëve, monera apo prokaryote, ku hyn bakteriet dhe algat e kaltra në të gjelbërt. Mbretëria e protistëve, protista, mbretëria e algave, parashtazorve dhe kërpudhave jargore, mbretëria e kërpudhave fungi, mbretëria e bimëve plantae, mbretëria e shtazëve animalia. Pastaj, se cila mbretëri ndohet në grupe më të vogla ose tipe, tipet në klasa, klasat në rende, rendet në familje, familjet në gjini, dhe gjinit në lloje individuale. Tani, do të flasim për mbretërin e monerave apo prokaryotëve. Në mbretërin monera përfshihen të gjitha gjallësat pa bërthom të cilat e kanë ADN të shpërndarë në citoplazmë. Këtu përfshihen shumë lloje algash dhe bakteriesh. Bakteriet jetojnë kudo, madje edhe mbi lëkurën e trupit tonë, në gojë, në stomak, në zorë e të tjera. Shumë bakterie parazitojnë dhe quhen bakterie parazite. Nësa të tjera që sigurojnë ushqimin ma të shpërbërjes ose trupave të vdekur, këto bakterie quhen saprofita. Pra, bakteriet dhe algat e kaldra në të gjelbër jetojnë në tokë, në ujë, në hapësira me pluhur dhe në gjallësat të ndryshme. Në vazhdim do të flasim për mbretrin e protesteve protista. Protistët përkatësohen nga mënyra se si ata e marrin ushqimin dhe si lëvizin. Protistët zakonisht ndohen në tri kategori, duke përfshirë protest të ngjashëm me kafsh, protest si bim dhe protest të ngjashëm me kërpudha. Këtu bëjnë pjesë gjallësat njëqelizore ose koloniale të cilat kanë bërthom të diferencuar, pra janë organizma eukariot. Në këtë grup bëjnë pjesë algat, vetëushqyese apo autotrofe, parashtazorët apo protozoaret dhe kërpudhat jargore, ushqimarëse apo heterotrofe. Këto organizma jetojnë në mjedise ujore ose në vende të lagështa. Mbretëria e kërpudhave. Këtu bëjmë pjesë myqet, kërpudhat e vërteta dhe tharmet. Këto nuk kanë klorofil dhe nuk e kryen procesin e fotosintezës. Prandaj, ushqehen në mënyrë të gatshme apo heterotrofe. Si pas mënyrës se të ushqyerit, kërpudhat ndohen në kërpudha saprofite dhe parazite.
Kërpudhat saprofite ushqehen me materje organike të bimëve e të shtazave të vdekura, kurse ato parazite e marrin ushqimin e gatshëm nga organizmat e gjallë. Tani, së bashku do të përsërisim mbretëritë e botës së gjallë. Mbretëria Monera, ku bënin pjesë bakteret dhe algat e kaltra në të gjelbërt, mbretëria e protestëve, protista, ku bënin pjesë algat parashtazore dhe kërpudha jargore, mbretëria e kërpudhave, mbretëria e bimëve dhe mbretëria e shtazëve. Të rikujtojmë edhe njëherë, mbretëri Monera, të cilët ishin organizma prokariot, ku bënin pjesë bakteret dhe algat e kaltra në të gjelbërt, këto jetojnë kudo në natyrë. Mbretëria e protestëve, ku bëjnë pjesë organizma njëqelizor ose kolonial, të cilët janë organizma eukariot, ku bëjnë pjesë algat, autotrofe, parashtazoret dhe kërpudhat jargore heterotrofe. Jetojnë në mjedise ujore dhe vendet e lakshta. Mbretëria e kërpudhave nuk kanë klorofil, pra ushqejnë në mënyrë të gatshme heterotrofe. Këtu bëjnë pjesë myqet, kërpudhat e vërteta, tharmet, dhe kemi dy lloje të kërpudhave të vërteta, saprofite dhe parazite. Si angazhem për detyrë shtëpie, përpiqni të realizoni në këtë formë mbretëritë e botës së gjallë. Pasi sot mësuam vetëm 3 mbretëritë e para, përpiqni të bësh vetëm ato, kurse orën tjetër përfundon pjesën e mbetur. Atëherë, nxënës të dashur, sot mësuam ne cilat janë mbretëritë e botës së gjallë dhe gjithashtu mësuam më shumë për 3 mbretëritë e botës së gjallë, mbretëritë e bimëve dhe të shtazëve do t'i mësojmë në orën e ardhshme. Uroj që keni kuptuar njësinë, shihemi në njësinë e ardhshme.